E para, Zoti Gonxha është një personazh politik. Dhe që shkon, emërimi i tij shkon ndesh me bindjen e ngulitur kryesisht nga kryeministri, që drejtues të ministrive, drejtues politik të ministrive mund të jenë edhe njerëz teknik. Kjo mund të jetë e vërtet si përjashtim, por jo si rregull, sepse politikani ka lidhjen me votuesin dhe gjithçka i bën në një mandat maksimalisht 4 vjeçar e detyron atë nesër të shkojë tek votuesi, ndërkohë që një teknicien nuk e ka këtë lidhje organike. E në vazhdim e emërtesave të fundit kryeministri tingëllon si një përjashtim me emri Gonxhës në këtë superministri. Dhe kjo besoj se është arsye e parë që do të duhej të vijej në duke. E dyta ka të bëjë me faktin që pavarësisht se nuk flasim, pavarësisht se nuk e ndjejmë, unë rrithem edhe një herë faktin që në fush është një lojtar i ri, një pushtet i ri që është pushteti i drejtësisë. Sot, pavarësisht se nuk e thot njëri, zyrtar të nivelit të mesën, të nivelit të lartë, madje deri dhe ministra, sot kanë vështirësi të firmosin. Do të kalojmë edhe atje sepse smak, spaku dhe drejtësiere bëhen pa shpangshëm, po më thoni, nëse jeni në vazhdon e zhvillimeve që imponon nga drejtësia, çfarë me drejtësinë e afron Gonxhën dhe largon Margaritën? Jo, nuk bëra lidhje këtu. Deri dje, po them, me atë lehtësinë e padurueshme që merremi zakonisht ne shqiptarët e Ballkanit në përgjithësi me ligjin, me idenë që nesër kismet kush e di se çfarë ndodh, sot një gardian që ri dhe vëzhgon procedurën, se si administrohet prona publike, paraja publike e kështu me radhë, kanë ndërgjegjësuar njerëz që të mos bëhen mish për topa të interesave shpesh okulte.